Meriton mos më lëndë kështu. Jo, jo. Këtë stali ai. Jo, jam ty pyet. Si mund të thotë? Po du me ditë pse gjithë kjo? Si mund të thotë buri tani, të them vetëm një fjalë. Si mund të thotë buri tani? Fjalin se di fix, po konteksti është ky. Ti duhet ishe lidh me Riolën, jo me Hejtë. Dhe pas kësaj, prit. Dhe pas kësaj, nuk ta di fjalë për fjalë, po kështu. Data as e jo, presje nuk di t'ja vë. Po se do të ta ti çkon. Dhe pas kësaj, dhe pas kësaj të thot. Po se Riolën e ke fiksim. Fiksim për çaj tash. Po se e ke fiksim, thonë. Fiksim për çaj më plak. Hëse e ke fiksim, o lëtale kështu, qa, fiksim për ta qua në finale. Po se ma betë është kjo? Ma betë është kjo? Së të vjen turp. Ma betë bura është kjo? Së të vjen turp, më që të qizove gjithë ditë. Ti e qelë cirë, bëj. Ti e si e burje qelë cirë, bëj. Ju mua betë të rjolli. Tu është palidhja. Finalisti paketon, turp të dhjë. Eshtë rjolle që i hipopolizon të që i lejon. Po prap dhe kishë për da. Ajo të kishë dash, e kishë ndu për 3 sekunde këtë mua betë. Por që fa gjëndja rritë me bërtit për suratën e ti. Bëm Më bën dhe të mirin. Gëm, për muhabetin jashtë, që i ka thonë për Kimi. Atu jënë dëshmitar. Po së është diskutu më, më lalë. Një herë është diskutu. Atu jënë dëshmitar. Kur në drevet që atu jënë dëshmitar. Po, bravo, për punën e Kimi, si ka thonë në kontekstin, po, në gjunasi, nëse do ishit të ndarë, po, ju dy po mendoj që do kishit një Kimi të mirë, po, nëse do ishit si ishit një. Po, da i tha, që është Kimi Abet? Pse i tash, kur je single edhe unë, po, për fiksimin, veç në gjuna, se po me ditë kur del atje. Shfridzon të situatën e parë, bën lidhje në gjithë gjës. Se kush e ditë që problem ka, nuk i vi fare, as nuk ka që nduhet. Zero. Këtë muhabetin e lidh me këtë, se i ka ngen menja, kush e ditë shmenon. Dhe ma të shfridzojmë situatën. Unë e mbyllë si situatë për të mos arrit ajo në atë pikë që arriti. Pas taj këto qeshin e vazhdojnë zjenë me njëri tjetër këtu dhe është fa im. E pra, është imi. E po me të... A kjo apë atje, jo? A tje se kjo apë? Jo, më lajë. Fare më në bilës për zotën e mund 6 eri kam thënë. Stop. I pasër këke. A është këshu, mëj? Ti bën këto shërët, mëj, në shbja? Unë? Jo. Francesca, këtë i bën? Ti bën këto shërët, shbja? Unë hetë gurin, po nuk pëshej dorë. Ti ke bën këto shërët, së da? Jo, e di, unë ja kam thënë këtë mua bet, e rjollës, para... E di, sa ko, i kam thënë që... Më duket mund... Po mu po më befason ta e situatë, që s'ka reagu kur i ka thonë... Je ti me Romeo, se më duket si shumë tip ti që Romeo të të përqende. Se si e lidur ti me Romeo në fillimi, kam të? Ja, sa rjollë, po pa t'kesh. Sa jo qeshi, o mi i gla qeshk, se më vërtesh e si klesh më për të diskuto. E për kjo fiksimin u qmen. Kjo për fiksimin të ashtë, a më kuptonë që më bënë më këto situata. Se më vjen keshë, sepse po akuzohen, për akuzohen, për gjëra këshut. E Riolës nuk i nërën shumë gjëra që bënë, pa ajo i përdorë gjëllë i situatë. Nërsa të puna mes Romeo dhe fiksimin,